ose tokut, ose janë kokë ramalukut. O bëhet qefo, o me bashki, se o birisham si viri. Nuk isha breke. Nuk isha breke, po ta shkam bari, ah mundësit zot i farit. Ba jep shata, e ne shata, dune shata, e ne shikta. Shlok me pjastë, shabone. Qishte kjo që këndove, Mojin? Oj, serenat, kësharë. Serenat, kësharë, kësharë. Kësharë, urime, urime. O, urime të dyve, o serenat, kësharë, me motive popullore trapajone. Më befasove, i artisti madh, nuk kam shpër. O, zëtri, artisti madh, o, vetëm se një bërishë këto. Artisti mesëm, o, Lulushi, kërse ne tjertë jeni artiste komplementarë. Komplementarë? Komplementarë, pra. Që shkjo komplementarë? Qok, qok, birinji, bilmes, qyqoklar, qubuk. Po mirë, ti për ditë më befason mua. Ti, kur vjen këtu flet italisht, flet anglisht, tani po fliske dhe turqisht, nuk mu besoka. S'tu besoka? Oh, ka! A si po te me vata, I felt you peku, I felt you peku. Delisa, delisa, a si po te me mata, I se... A shifli, a shifli, a ha! A i sel që pegu, mare, a i sel që pegu! E shka për ta sel që pegu në njëni, o zëtri! O zëtri! O zëtri! Jam bëra zërë, jam bëra zërë ti! Kam dalë bëra zërë me njënin! Me koke dalë bëra zërë? Kam dalë bëra zërë me ta hipin! Ha? Kush ta hip? Jo, jo. A i presidenti Turqisë, jo, shqiptarë. Pa i gjurë ta hip Erdogan, gjithë. O, pra, a i Birisha, shko me atë ta hip atë ne, në vjena hip neve këne. O, zëtri, nuk di ku kam rojë të zëtri. Një rojë e kam Turqi, i tjetër ma Azerbajxan, o, zëtri. Pa, vje kesh, mor, zëtri. O, telefoni. Alo? Po, ha, aha, shedë, aha, helkur, ha, e, kur gazetarja dë intervjiste, bo, mërzëtëri me vjenkesh të të vi. I ka unë, da, zhojnë. Më sik, hajdi sik tu, e në vrej arritjet e shivërisë që ka bo. Alë, aha, ua gazetarje, si a bojnë, dë një intervjist, të shi, që të bëjnë, përgjizit apo përgjizit, që të bëjnë? A, rektë vrej si funksionë në bashkjetë të rëndës. A, ju, mirë pra, përgjigja parë, o, shi ne kina marë gjithë pëntime, të shi po pëtjen ti. Ha, a shu, a, shë kina po për tramvajnë? A, si, jo së kina po. E di, e di. Brënda 2013 është imbaruar. Por, zëtri, pa ka thonë një lushi që të punë, o, zëtri. Ne mërë zëtri, kina shbloku, gjithë dosjet që i kishtë shbloku, që i kishtë bloku, a i pavoshi, kina shbloku i 1.333.722.139, dosje mërë zëtri, ne i kina shbloku, është zëtri. O, shqy që ishin gachme, se këta malok tonë zdinë që o dosja. E marë me mundë. E, o, zëtri, o, atë dosje si thonë trajës pazari, hala. Po, Lulushi ka shbloku mërë zëtri, a i futi përsjeshje, futi dosje, futi përsjeshje, boj dosje, vjekej, po mërë zëtri, po mërë zëtri, rrugët, po rrugët janë obsesioni jonë mëj, po me vjekej mërë zëtri, ne me ata rrugë rrimë për shtetë, bo rrugë vëth pare.
Me pajtë i vjetë mi blie vota, me vota rrim për shtetë. Ndje keqë mërzit. Po, po, arritje modhe, arritje modhe. Ndje keqë, që do një të dini tjetër mërzitri? O, o, biznesi, biznesi, o, shtëdha jonë kryesore. Ne jina i forcët jasë që japim prioritet biznesit. Ndje keqë mërzitri. U, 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 mësë mi mi të mutëri. Po mërë zëtri, bështetje biznesi. Biznesi i bërë rrugë me pajtë e veta, në thona i ka bërë qiviria. Kanë filimin tu, kanë filimin tu. Po e di margjin e di. Po edhe planin rregullues të Tiranës dhe ta bëjmë. Se jena forës politike më vje keqë, orë zëtri. O gjithë premtimet i kina majtë. O shqy që ishte planin rregullues gati, se ti ishte për ne. As pas kushenizimi nuk e kishin bori. Më vje keqë. O gjin. O gjin. O. Po pse gënjen mërgjin? E gënjeve gazetarët? Po vjek kesh mërë zëtri, se mi shikta rejna kina njit në pushtet, o zëtri. Më rej gazetarët e në rejët e në popli. Alo, Enida? Tu, këtej, këtej, Enida, këtu. Më falni, unë jam 121 operatorja më cësë, i kini ra gabim. Që që, që bolje, që në të shmurotri, në të shmurotri.